Ekskluzive. Troket Big Brother VIP Albania 5. Emra të njohur, surpriza dhe përplasje të mëdha në edicionin më të flaktë. Spektakli më i madh televiziv në vend, Big Brother VIP Albania, po përgatitet për edicionin e pestë, dhe zërat për kastin e ri po qarkullojnë me shpejtësi në rrjetet sociale. Pritshmëritë janë të larta, ndërsa burime pranë produksionit flasin për një sezon të mbushur me yje të ekranit, artistë, influencues dhe personazhe që premtojnë dinamika të forta brenda shtëpisë më të famshme në Shqipëri. Sipas listës që po përflitet në media, këta mund të jenë disa nga banorët potencial të Big Brother VIP Albania 5. Sara Hoxha, partnerja e reperit Ledri Vula, e njohur për stilin, elegancën dhe ndikimin e saj në publik. Armend Rexhepagiqi, artist i njohur nga Kosova, një figurë e respektuar e muzikës dhe artit shqiptar. Enxhi Nasufi, këngëtare dhe moderatore e dashur për publikun, që njihet për karizmën dhe performancat e saj. Kostana Morava, moderatore e njohur, e cila ka pasur një përplasje të bujshme publike me Enxhi Nasufin, një dinamikë që mund të ndezë debate në shtëpi. Orgesa Zaimi, këngëtare e talentuar dhe shumë e dashur për publikun, që mund t'i sjellë energji dhe muzikë këtij edicioni. Windy Haxhia, motra e Enca Haxhisë, influencere e njohur në rrjete sociale për stilin dhe sinqeritetin e saj. Roert Toçe, aktor dhe figurë e dashur e skenës dhe televizionit. Eni Shehu, moderator dhe personalitet televiziv me eksperiencë. Olimpia Smajlaj, këngëtare e re në ngjitje. Nush, këngëtar i njohur për stilin modern dhe këngët ritmike. Robert Aliaj, artist pamor dhe këngëtar shqiptar. Ai është i njohur për stilin e tij ndërdisiplinor dhe eksperimentues. Zamira Kita, aktore e njohur e teatrit dhe ekranit. Ana Rustemi, moderatore me origjinë nga Kosova. Vikena Kamenica, soprano e mirënjohur, e cila do të sillte një notë arti e kulture në shtëpi. Eduard Deda, i angazhuar me eventin Miss Albania, i njohur për botën e spektakleve dhe showbizit. Mario Veshaj, vëllai i binjakëve të njohur Romeo dhe Donald Veshaj, që mund të jetë surpriza e edicionit. Xhensila Pere, figurë televizive e njohur dhe ish konkurrente reality show-sh, gjithmonë dinamike e e drejtpërdrejtë. Ari Bakalli, balerin dhe koreograf energjik, pritet të sjellë ritëm dhe pasion artistik brenda shtëpisë së Big Brother VIP. Dorina Mema, trajnere fitnesi dhe figurë e njohur në rrjete sociale, mund të sjellë disiplinë, forcë dhe shumë dinamizëm në shtëpi. Isli Islami, prezantues dhe gazetar karizmatik, njihet për humorin fin dhe aftësinë për të krijuar atmosferë pozitive në çdo situatë. Kastro Zizo, këngëtar, kantautor dhe personazh televiziv, i njohur për karizmën, rebelizmin dhe komentet pa filtra. Kleoniki Delijorgji, ish miss dhe modele, e njohur për elegancën dhe praninë e saj në evente të modës. David Prifti, influencues aktiv në rrjetet sociale. Atalanta Kërçyku, moderatore dhe figurë e ekranit shqiptar, që pritet të sjellë një prani tërheqëse në program. Hygerta Sako, gazetare e mirënjohur sporti, ish Miss Shqipëria, një nga prezantueset më të mira në ekran. Lista nuk është ende e konfirmuar zyrtarisht, por nëse këto emra do të hyjnë realisht në shtëpi, Big Brother VIP Albania 5 mund të kthehet në edicionin më të larmishëm dhe më shpërthyes deri tani. Një kombinim mes artistëve me eksperiencë, influencuesve të rrjeteve sociale dhe figurave të reja të ekranit, që garanton tensione, aleanca dhe shumë momente për t'u komentuar. Abonohu në kanalin tonë për më shumë lajme, surpriza dhe prapaskena nga showbizi shqiptar. Ne postojmë çdo ditë për të rejat më të nxehta, historitë më interesante dhe patjetër, çdo detaj nga Big Brother VIP Albania. Na ndiq, sepse tek ne, showbizi nuk fle kurrë.